Shenjtori i ditës. Më 29 të këtij muaji festojmë kujtimin e apostujve të mëdhenj Petro dhe Pavli. Kujtimin e ushënarit Petro Çullibërësit nga Rostovia e Rusisë në vitin 1253 dhe kujtimin e gjetjes së lipsanit të Nikandro Çullibërësit. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Apostull Pietri. Apostull Pietri ishte biri Joanas, Simoni ose Simonin nga Vitsaida e Galiles, peshkonte në liqen, kur Perëndi njeriu e ftoi së bashku me të vëllan Andrean në funksionin apostolik. Më vonë i ndëroi emrin duke i quajtur Kifa, pra Petri, që do të thot gur. Ishte i martuar dhe i përmendet si baba i shën Petronilës dhe bashkëshorti i Marisë. Së bashku me apostujt Jakob e Johan, ishin tre nxënësit e dashur të Zotit, që vetëm ata u gjetën në çaste të rëndësishme të tij, si për shembull tek metamorfoza. Entuziast dhe i prullshëm u bë korifeu i apostujve dhe mori pjesë në mënyrë aktive në të gjithë veprimtaritë trevjeçare të Krishtit, e cila e lumëroi, sepse ai e kuptoi dhe e pohoi si bir të Perëndisë, por dhe e qortonte për ndryshimet e tij. Dikur e quajti Satana. Petri, edhe pse me vetë dashje kishte pranuar të kundërtën, e mohoi shpëtimtarin para pësimit të tij. Por, fal pendimit të tij u rehabilitua prej tij pas ngjalljes. Gjatë Pentekostis, peshkatari pa shkollë, Petri pra predikoi në atë mënyrë sa që 3000 veta u ndriçuan dhe u pagëzuan. Shpesh kruente mrekulli të mëdha madje edhe me hijen e vet. I zëdhshëm prandaj dhe u quajt shtyllë kishës, pësoi shumë vuajtje. Dikur u liruan nga burgu prej ëngjëllit dhe i ran prangat nga duart, ku zinxhiri nuk dihet kur u transferua pranë në Konstantinopoj. Ai veproi edhe në Samaria, në Azin e Vogël, Antioki dhe më parë në Cesari të Palestinës, ku sipas veprës 10 ndodhen sa më poshtë. Kryeqindeshi Kronil ishte një romak dashamirës dhe i dhemshur gjithashtu, i cili kishte simpati për judaizmin. Ai shërbente në Qesari, kur një ëngjëll i sugjeroi të sillte Petrin në qytetin e afërt Jopi. Të dërguarit e tij pra mbërrin pasi korifeu pa në vegim diçka të vështirë për t'u interpretuar, domethënë, pa të zbresin nga qielli kafshë të pastra dhe të papastra, sipas dhjatës së vjetër, të cilat 3 herë u urdhërua për t'i ngrënë, edhe pse ai kundërshtonte. Tani e kuptoi dhe Perëndia nuk i veçon izraelitët nga të tjerët gjë e pa konceptueshme për izraelitët. Shkon pra dhe pasi kategizon oficerin e njerëzit e shtëpisë të tij, u jep atyre shpirt të shenjtë. Më pas ata pagëzohen të krishterë të parë ish i dhujtarë. Besimtarët e Jerusalemit u çuditën nga novacioni, por Petri u rëfeu, sa kishte bërë pra dhe më pas i qetësoi. Petri, si pas traditës, u kryqësua me kokë poshtë në kohën e Neronit në Romë, dhe u varos aty ku sot ngrihet kisha e tij kryevepër. Në letrën e parë, universalit të tij në dhjatën e vjetër, ai nxit për një jetë të shenjtë dhe e mbështet besimin. Gjithashtu, letra tjetër i referohet për më tepër ardhjes së dytë së Zotit të Madh dhe lufton gjithashtu pseudoprofetët. Apostull Pavli. Apostull Pavli quhej Saul ose Savlos, por u bë i njohur në Perandorinë Romake me emrin latin Pavli, që do thotë i vogël.
Mësoj zanatin e ndërtimit të çadrave dhe e thelloi dijet në kulturën greke, madje edhe atë hebraike, dhe u bë farise aq i zgjedhshëm, sa që kur qeri mori pjesë në vrasjen me gur të Shën Stefanit. Pra, ruante rrobat e atyre që i qëllonin me gur. Më vona i ndoqi tmerrësisht kishën, pikrisht duke shkuar në ndjekje të besimtarve. Në vitin 34, dëgjoj në një vizion verbues Zotin, përse më ndjek. Keq për ty është të biesh me shkelma gjembave. Verbohet atëherë për 3 ditë gjatë të cilave qëndron pangrën. Zoti me anë të vegimit urdhëron apostullin Anania të shkonte ta gjente Pavlin, i cili lute dhe shihte në vegim Ananian, i cili vinte ta shëronte. Anania heziton për t'u bindur porosi synore, sepse e dinte namin e Pavlit si persekutor manjak i të krishterve, i cili pra qëllimisht më rriti në Siri. Vjen për t'i arrestuar dhe për t'i çuar në Jerusalim të krishterët që të dënohen aty. Por, Zoti këmbgul sepse ky romak, pra armik, do të bëj e në zjedhur në organ të zjedhur të ti. Atër Anania shko në shtëpi që i tregoj Perëndia, vendos duart mbi të verbrin dhe i thot se kishte dërguar Perëndia për ta shëruar, që të shëroje pra në predikues të ti para kombeve dhe mbretrive dhe e urdhëron. Vëlla Pavel, shih përsëri. Disa si luspa ranën nga sytë ti dhe për njerë i erdi shikimi. Ngrihet, pagëzohet nga Anania, u shqet dhe më pas forcohet. Gjithashtu përcjell shumë anshmëri të ti, të pa konceptueshme prej mallkimit të ligjit, të pa arritshëm tek hiri i dhjatës së vjetër, tek hiri shpërblyes i dhjatës së re. Sinodi apostolik miraton tezën e tij se te krishterët që më parë ishin idhujtar, nuk janë të detyruar të zbatojnë porositë e Mojsiut dhe hapet rruga për mbar botën. Vetë ai bëhet apostulli i kombeve. Më katër turnet e tij plot dinamizëm, të pa imagjinuar dhe vetë sakrificë, përhap lajmin e shpëtimtarit në shumë popuj, duke kryer kështu tepër mrekullira. U zbulon edhe Athinasve perëndin e panjohur që respektonin, ndërkaq zemërimi i bashkëadhetarëve të tij i shkaktoi shumë të këqija në vende të ndryshme dhe së fundi arrestimi i tij në Jerusalem. Duke patur qytetarinë e privilegjuar romake, lundron i lidhur për të gjykuar në Qesarinë e Rom, ku mbërri në vitin 59 pas mbytjes së Anies në Malt. Në vitin 61 lirohet dhe vepron përsëri derisa arrestohet në vitin 64 në Rom, ku sipas traditës i pritet koka në kohën e Neronit midis viteve 64-68. Teologjia e 14 letrave të tij vulos të gjithë hiresinë e dogmës dhe të moralit. Të paktën një letër të tij e shkroi apostull i tërtiu, duke diktuar sipas letrës dërguar romakëve. Duhej shkruesi sepse kolosi Pavli udhëtoi në përbot dhe ndriçoi, por ndoshta i ishte dëmtuar shikimi. Shumë herë i ishte lutur Zotit që ta shëronte, por ishte përgjigjur se mjaftonte hiri që i jepte, sepse fuqia ynore tregohet më së miri kur kryen vepra të mëdha nëpërmjet njerëzve të dobët. Të tjerë shëronte ndërsa veten e tij jo. Ky pra ishte Pavli i Madh. Dëgjuat shenjtori i ditës.